Dy lojra për të bërë, po. Loja e parë është sa mirë e njeh veten e dubluar. Do të përmendim disa personazhe nga ata që ti ke dubluar edhe shkurtimisht ndoshta një batutë të shkurtër nga secili. Çfarë mban mend ti, po themi, kjo. Kalojmë thuaj nëse se mban mend. Inshallah më vjen në mendje. Ha. Do ta nisësh apo ta nis? Nise ti, nise ti. Okej. Gentleman. S'ka Po, gjë nuk. po e nis me perandorin Kusko. Ti s'bën, ti s'bën, ti jo, ti po Izma. Vazhdojmë. Scooby Doo. Hey, Scooby Doo Doo. Biskota. Ah, po jam unë, Shrek. Alvin. Alvin nuk tu s'më vin batutat të tij. Okej. Është zëri. Ne e kuptoj, po. Lejleku. Te Kung Fu Panda. Jo, s'më vjen, e di. E kam bërë lejlekun, po s'më vjen as timbri as fjalës. Okej. Okej. Donaldi? Ah, pa çoku Donald. Ah, ka pas një të bukur Donaldi. Në vask. Lahi dhe unë e shqipërova. Roshat le të lahen brenda në lishen, kokën gjyshin poshtë, byshën lart e ngren. Ah, Dafi. mja qeshet. Dafi. Ah, Daffy Duck. Edhe i në të njëjtin si Donaldi është po vetëm se është pak me shusha, është shufuq. Je i madh. Salty. Po ma the kush është ky dakord. Duhet të ketë qenë tek vitet 2000. Po, më shumë gjasa. Vazhdojmë tek i radhës. Jack. Xheku. Jacku, Miu. Jack, se kemi Ai Miu është i vogël, mos e. 3 orë me Egonin që diskutojmë morë si e ka ky Jack Jack. Jack, ja që shkruhet atje. Jack, po. Pa emër mos e lër, nuk e mbaj mend. Okej. Simba. Ah, Simba, po unë kam bërë Simbën e vogël. Ke bërë të voglin, po. Kam bërë të voglin. Po të të voglin. Ka qenë pak i impostuar. Kam shkuar te i vogli. Ah, e kuptoj. Kam shkuar këtu. Minion. Po, minionët. Minionët. Po, minionët flasin as flasin dy batuta. Edhe Peter Pan. Ah, Peter. Peter ka qenë një personazh po themi pa impostim, pa asnjë gjë, kam ndetur në zërin tim. Ke qenë në zërin tënd. Kam qenë në zërin tim. Ndoshta pak një intonacion më poshtë për ta bërë pak më të vogël. Po ti sot je një Peter Pan? Po. Okej. Po, është shumë interesante.